duhen këto negociata propozitin apo jo. Shikoj. Un them ta marrim shtruar se ne nuk do bëjmë gjë të madhe sot në emision, po mund të themi dy tre disa gjëra shtruar dhe flasim sa gjëra. Po shtruar fare më. Çka ka ndodhur deri? Çka ka ndodhur tani me këtë që ndodhi? Tani një gjë është e qartë, Zoti Basha është një akt solo tek pull. Pra, nëse deri dje kishte një diskutim, partia është ndarë në dy copa, ka një parti të vogël, një parti të madhe, mund t'i përkasi dhe vule edhe aty. Sot të kemi Zoti Basha është një individ i vetëm, i cili ka 2-3 njerëz që si mbështesin, por nuk ka më parti. Dhe çështja kryesore duhet diskutuar sot është çështja e vules, që është çështje thelbësore për ta. Mbasi këta të gjithë u bashkuan, pra dhe grupi parlamentar dhe gjitha gjërat, tani ne kemi një individ që pretendon vulën, pra jo një pjesë të partisë, siç ishte deri dje, por ne kemi një individ me ja 2-3 ndihmësa që kërkon vulën dhe kemi gjithë partinë siç ishte. Ky është një element shumë i rëndësishëm që duhet ta theksojmë. Sot nuk duhet të ketë më dyshime për vulën, as për drejtësinë, as për gjykatën. Bileja është më rëndësishme se madje madje edhe të huaj tani po e pranojnë, sepse po ti shikosh televizionin e tuajve, çfarë po mundon të bëjnë ata? Ata po mundohen që të mos e pranojnë Berishën sekretar partie, po të pranojnë realitetin në parlament, sepse parlamenti është institucion, do të pranojnë që një institucion tani ka një parti demokratike që nuk e ka vulën, por e ka. Pra në momentin që ata kërkojnë që Zoti Bardhi të ulet me Zotin Rama apo të krijohen ndryshime të caktuara, do të thotë që ata e njohin se Zoti Bardha, Zoti Rama, Zoti Basha, Zoti Berisha tani. Pra ky është zhvillim tmerrësisht pozitiv. Pra de facto sot të gjithë kanë pranuar, edhe të huajt, edhe o qeveria dhe shqiptarët, që Partia Demokratike mbas 3 vitesh luftra të brendshme të tjera ka vetëm një parti demokratike. Pra kemi Zotin Basha me disa ndihmëse, një individ i vetëm dhe partinë. Dhe këtu duhet të mbyllet çështja e vulës, dhe ne duhet të bëjmë presion për çështjen e vulës. Pse çka interesi kemi ne, edhe sikur të jesh me Partinë Socialiste, ne kemi interesi të ketë një proces politik. Procesin politik e bëjnë partitë politike. Partia politike, që është Partia Demokratike kryesorja, duhet të funksionojë si parti demokratike, duhet të ketë emrin dhe identitetin e vet institucional që të bëj politik. Pra, pastaj vim nëse kush do fitojë. Pra, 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 me fjalë të tjera. Pjesë negociate. Pra kjo është shumë e rëndësishme. Do marrë vulën, ka mbaruar. Me fjalë të tjera, do të lapo. Kjo negociat, kjo negociat, e cila çfarëdo që të prodhojmë më pas. Por kthimin e normalitetit në parlament, çfarë bën? Eliminon Lulzim Bashën edhe nga reforma zgjedhore. Pra, ai komisioni i reformës zgjedhore pritet të dështojë deri në fund marsit. Dhe mund gjehet një artific nëse do bëhen ndryshime për sa i përket reformës zgjedhore, onë një nën komision, onë komisionin e ligjeve, po duke pasur gjithmonë aktor këtë grupimin e madh që përfaqësohet nga Zoti Bardhi. Dhe kjo për një gjyqtar të apelit, që shef gjithë të ngjarje. Saktë. Ka një përgjigje. Pra vula i takon këtyre njerëzve. Realisht, si mundet sot drejtësia, si mundet sot drejtësia që të mos e zgjidhë të çështje dhe si mund ta zgjidhë ndryshe? Pra ky është një realitet i pamohueshëm. Vula. Si, po shiko. Çfarë do të bëjë gjykatësi? Gjykatësi do të thotë ku është partia, pra ku janë antarësia, ku janë deputetët, ku janë? Të gjithë janë në një vend sot. Nuk ka pikë dyshimi. Partia PD-s Aliu është e di. Po, dakord pra, po. Grupi i tyre. Dakord pra, po, ama ne kërkojmë gjë e parë që ne duam është kthimi tek procesi politik. Procesi politik bëhet nga partitë politike. Partitë politike që të kryejnë funksionet e tyre duhet të kenë identitetin dhe anën e tyre institucionale. Pra duhet zgjidhur çështja e vulës nëse ne duam që të kemi proces politik normal, apo jo? Si, po, kthehet. Mbaroj. Po kthehesh te tela. Po, pra do japin vulën, do kthehet parti e njohur institucionale, para si çdo të ishte. Do marrë bashkëkryetarin, do vazhdojë debatet, okay. Ferrën gjithë. Kjo është pozitive. E bindur ti ke dëgjuar gjë aty se vulën këta. Ylli këtu do jemi. E japin se japin dhe jetën e japin. Ylli këtu do jemi. Ta jo vulën. Po mirë, kam një pyetje. Si mund të jesh sigur për të mos japin? Ke dëgjuar te këta? Atë flasim, çiko. Atë flasim, kam një pyetje për ty. Po ti je i gjykatës sot. Po. Më thuaj si mund mos vendosësh për vulën në favor të atij ku është gjithë partia. Do japësh një individ i vulën. Kam pyetje më. Deri tani. Kush është ky individ që kërkon vulën? Se ky s'ka asnjëri nga pas më. Deri tani pse është vendos kështu? Sepse këta kanë qenë të përçar. Dhe ai kishte 7 deputet, ky kishte 10, nuk ishin të qartë. Ai thoshte kam 20%, 10%. Tre grupe pak a shumë. Kurse sot me këtë akt që kanë bërë, kemi një bashkim total të gjithëve për bashkinë Zotit Bash, apo nuk është kështu? Nuk e di sot sa deputet janë, 2-3 deputet kanë ngelur atje. 4. Mund të ketë. Pra çështja është e tillë. Kjo duhet zgjidhet. Dhe ky është hapi i parë. Dhe është hap që duhet të ndodhi, që të futemi në normalitet politik, që të mos vemi pastaj me luftë në zgjedhje. Se pastaj gjeri tani. Jo vetëm një gjë. Mund ta merrni vulën ju, ju jep njëri vulën ju tani. Do të them një gjë për ta vënë. Se ata ju mund t'ju mbajnë nën zap vetëm si volumur mos zotri. Tani se jamini thotë një gjë më drejt. Çka ka Basha tani? Basha ka vetëm Ramën. Nuk është pak. Jo, po nuk është pak. Se nuk e di deri këtu. Ka Basha. Jo se Basha ka vetëm Ramën. Sot e është shumë individ, shumë. Pra,
po ka dhe një logjik tjetër, logjik përfaqësimi politik. Pa Basha sot është i përfaqësuar. E ky tha Solo mund të jetë kryetari i madh. Ja ta përfundoj. Dhe bashkë me Basha në raport tenor, dakor. Raport tenor i madh politik që kanë panët, Basha është më i përfaqësuar, se Basha përfaqësohet nga Rama. Tani, të gjitha palët kanë pranuar de facto se kush është opozita. Ngjelet çështja e Vulës, e cila për mua është çështje thelbësore dhe i takon Tamari dhe shpresoj që Tamari gjithë në proces normal. E para. E dyta është që gjendja në kuvend është gjendja që ka shqetësuar të gjitha palët dhe ka një aksion nga të huajt për ta rikthyer parlamentin të paktën formalisht në një periudhë funksionimi normal. Ku prap shumica do vendosit gjitha gjërat, do zdo ti në zhullë rethane, por duan që parlamentin ta kthejnë në kushte normale. Dhe prandaj po bëhet gjithë ky presion. Dhe jam i bindur që ky presion do prodhojë këtë gjë, do prodhojë një parlament funksional të paktën formalisht. Do arrim aty. Sepse nëse nuk arrihet kjo gjë, opozita zgjele vetëm një diçka, të dalin në rrugë. Dhe ka një shqetësim nga të huajt, dhe ka një presion nga të huajt për të shmangur këtë lloj destabilizimi. Që në fakt i ka interesuar shumë Edi Ramës, për ta mbajtur të gjallë se ka përdorur deri më sot e ka përdorur si armë kundër opozitës. Por është një armë e cila ka dëmtuar dhe Ramën dhe ai është në presion sot që të punojë, të bashkëpunojë, të afrojë çfarë për ta kthyer parlamentin. Dhe parlamenti do kthehet në funksionim, kjo është më marfund. Po këtu ne jemi ku ishe asgjëkundi, jemi në pikën 0. Në pikën 0. Pra, atëherë, pastaj për të folur për të ardhmen është çështje tjetër, por a ka nisur sot ke dy qëllime. Të njihet zyrtarisht opozita kjo që është, dhe të normalizohet parlamenti. PD-ja do të duhet të ndryshojë që të përshtatet me aspiratat e qytetarëve. Fushat do të thotë merr votat e qytetarëve, do t'i bësh ata për vete. PD-ja sot, siç është, nuk përfaqëson aspiratat e kësaj shtrese që duhet të grumbullojë. Se me gjëra fjalës e më shkujtuar disa herë. Zoti Berisha preferon thotë Steve Jobsi që erdhi 2-3 herë në u rikthye në kompaninë e vet, në Apple dhe rilindi. Jobsi kur u kthye në kompaninë e vet, e ndryshoi komplet kompaninë, nga një kompani që merresh me disa produkte të caktuara, bëri një ndryshim total dhe bëri një rikrijoi kompaninë. Hoqi gjithë njerëzit, hoqi gjithë njerëzit dhe gjitha gjërat. Pra edhe nëse do të jesh e parë, dyta është që Steve Jobsi bëri këtë gjë, po nga ana tjetër ne kemi BlackBerry-n edhe kemi Nokia-n që ishin super fuqit, vetëm pse nuk ndryshuan, vetëm pse nuk u përshtatën kërkesave të konsumatorit, nuk u përshtatën teknologjisë, dolën jashtë loje. Dhe parti politike kështu janë, në çdo gjë, edhe në familje, edhe në biznes, edhe në politikë, nëse ti nuk i përshtatesh ecurisë së kohës, ndryshimit që kanë njerëzit, klientët, konsumatorët, teknologjia, ti del jashtë loje, edhe Partia Demokratike. Sot duhet modernizohet që ti përshtatet asaj kërkese që kanë njerëzit. Çfarë duan këta 150.000 njerëz që nuk janë as me PD-n as me PS-n sot? Këta duan një qeverisje ndryshe, duan një politikë ndryshe. A afron Partia Demokratike diçka që ti tërheqë këta njerëz? Dhe kjo do të jetë pyetja saj. Të gjithë unë mendoj që Partia Demokratike duhet të heqë dorë fare nga diskutimet u bashkuan së bashkuan. Mbarojmë, iku u bashkuan. Sot duhet gdhihet të gdhihet dhe të ngryset duke thënë, këta 150.000 veta kush janë? Çfarë duan këta? Dhe çfarë do t'i afrojmë këtyre njerëzve që ti bëj për vete? Kaq. Por edhe fushata është njësoj si dashuria. Do të bësh dikë për vete, do ta kuptosh kush është, çfarë do dhe ti thurrësh lavde dhe ti thurrësh dashuri dhe pasion, ti thuash unë jam për ty, do ta bësh të bindur që me ty ai do jetoj lumtur gjithmonë.